Vazhdojmë edhe një herë të themi që nesër në ora 11:45 të bashkuhemi të gjithë para shtëpisë së kulturës Adem Jashari në Shtog, në mbështetje të liderit të AK-s, ish-kryeministit të Kosovës, zotit Ramush Haradinaj, të cilin me sa duket e kemi në linje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Gani Dreshaj në telefon. A, Gani Dreshaj. Gani, po si jeni, jo Gani? Mirë, për presim dhe me shka, dhe sa të bëtë pak më mirë. Shumë mirë jemi. Po mirë, kemi pak ftoft, kemi pak rezedili, pak borë po bie dhe edhe qytetarë të Kosovës në ankthë në pritje të një lajmi të mirë për lirimin sa më të shpejt liderit zotit Ramush Haradinaj. Cilat janë lajmet gani nga atje? Bëja batizis për davon më një Ramush. Oh, shumë bukur, kjo është një siharis për qytetarët jo të Shtogut po të gjithë Kosovës. Zoti Haradinaj, përshëndetje dhe mirë mëngjesi. Po ashtu, përshëndetje, edhe mirë mëngjesi ju edhe dhe gjuzet të juj. Po, t'ju pysim se si jeni, me gjitha te dorendi t'ju pysim se si jeni, zoti Haradinaj. Po, kështu në pritje jemi tani të procedurave për mbyllje të procesit që është hapë të. Po. Beshoj se është në pytje dhe pak dit, po u bo gjatë. Vërtet u bo gjatë. Kemi lajme të mira, sigurt? Po, beshoj, do të mbyllet si duhet, përshka këse materja është e tilë, është e qëndrushme, është në regull, po këto voneshat në shetsojnë që po merko. E lajmi maj miri do të ishte të mos kishtë ndodhë kjo fare, sepse është një veprim shumë i pa drejt që të vazhdojnë të respektuhen këto vendimet pushtetit okupuës serb për ushtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Kjo nuk do të ishte dashtë ndodhë fare, apo? Është e gabim, mendoj edhe ligjor, për shkak se, të thotë une, kam shlyje detyrimin ndaj ligjit ndërkombëtar. Po. Edhe në këtë rast është një rast unik që është i mbyllur nga një gjykatë shumë e lartë ndërkombëtare. Kjo po vërtetohet tani edhe po shpjegohet. Mirë po e pa drejtë për beshja gjithë që kanë ndodhur. Po. Për fat keq Kosova e Prishtina zyrtare s'kan mri me sharu vetën e pozicionin e Kosovës e marrëdhënit me Serbinë sa duhet te vendet tjera. Unë besoj që ju jeni ndjeni për mbështetje dhe për përkrahje qytetarëve të Kosovë gjithandej, gjithë Kosovën që po bëjnë me protestat e tyre paqësore në përkrahje të lirimit tuaj. Sa jeni ju të kënaqur me përkrahjen dhe me mbështetjen institucionale që keni marrë nga Kosova gjatë kësaj kuhe? Është me rëndësi që unë kam pasur vërejtje te Prishtina zyrtare, po mendoj se ata është dashur me qenë pak më të vështirë, më të zorshëm. Po? Këtë dialogon me Beogradin, pra me insistu që me u korrigju plët e zhvillime e pastaj me bisedu, po? Edhe kryesisht me fokusu bisedën të njohja, ndërsa të qytetarë, të shqiptarë prej ka do që janë, jo vetëm në Kosovë, po në gjitha trojet etnike shqiptare, në diasporë, vërtet e kanë dhënë provimin kësaj here, janë me zemër edhe ka bo me uni shumë krenarë. Ju falenderoj gjithve, ju falenderoj edhe ju, edhe medjave dhe shoqërimit, edhe institucionet e venit në këtë rast ata që merren me këto tema kanë qenë korrekt, pra i kanë krye detyrat e tyre, veçse mos përkeqëqare që këto si kanë kryer për para, po duhet me i kryer pasi që të ndodhin problemet. Po, e cila ka qenë mbështetja e bashkëdhëtarëve tonë, mërgatës tonë gjatë kësaj kohë sa ju po qëndroni atje në Francë? Është një numër i madh i njerëzve që i vërtet kanë pasur kujdesin maksimal. Unë jam këtu i shoqëruar zoti nga një Dresha që nga ardhja ime këtu. Po, mirë po ka qenë një përkrahje, po them ashtu e sinqert, edhe fatmishisht nuk na kanë dhënë me heqesh për aspekte të tjera. Mirë po procedurat u zgjaten shumë, u stërzaten, që është e dhimbshme. Unë ju falenderoj edhe ju qytetarëve të Shtogut, Dugagjin, po gjithë Kosovës për një përkrahje sinqert. Besoj se edhe unë kam qenë i sinqert me qytetarët e me popullin, e kjo përkrahje është edhe dëshmi se shqiptarët vërtet janë njerëz të mirë. Po, së fundi kemi marrë dhe një deklaratë nga veteranët e UÇK-s rrafshit të Dugagjinit që thotë durimi ton po i vije fundi, lirojeni komandant Ramush Haradinajin. Çka mund të bëjnë më shumë qytetarët të Kosovës edhe institucionet e vendit për juve, zoti Haradinaj? Po tani kjo situatë është tepër e padrejtë. Është krejtësisht politike, është prej armikut ton, Serbia e këtyre akuzave ishte pamëshirshme ndaj shqiptarëve, ndaj civilëve, ndaj fëmijëve,
ndaj shpive tona, ndaj pronave, ndaj çdo gjë që kishim ne në vendin tonë. Edhe imagjinoni ata që ishin të këtil, që i bon atë tragedi mbi shqiptarët, po jo vetëm mbi shqiptarët, e bon ma herët në Bosnië, në Kroaci, me pas mundshin me utale, me nënçmue, me ofendu prap Kosovën, kjo është e dhimshme. Ju e dini që prezidenti i Serbisë bon një deklarata, kur tha që unë me djemë të vita, do të vita me luftu në Kosovë, pra është e kuptushme që edhe nga pala e Kosovës, nga qytetarët, nga jo vetëm nga veteranët, po nga gjitha ta që ju dhem, kjo e pa drejt, që të reagojnë edhe kuptohet edhe durimi, është me kufi, pra s'mujnë të një jetën na, edhe me na, që thëtë poplë, me na dhra, me na treje, pas taj frat me na poshnu, kjo është e për. Po. Zoti Haradina, je di që e keni kuhën shumë të ngjeshur, po dashur të krijoj emocione. Ju e keni pas ditë lindjen e djalit para pak dite dhe është here e parë që e bonin ndaraz. Qështë e keni ndi vetën? O, që thëmë drejten, vjen kesh për i fmive, për i anitesh, vjen kesh edhe për i preshve të mi, për i babë, që nonë, që gjithë tjerve. E ka shumë ngjare, shumë data që për qef kisha qenë në Kosovë, ishte edhe për vjetori i vdekjes prezidentit historik Rugova, ishin të ngjare, po e pa mujshme me qenë, unë e kam pasë edhe një stjesë me qenë në Washington edhe atjesë më rina. Kështu është jetë, mirë po besoj se gjitha këto dhe të në shërbejnë që na të jemi sa ma besnik venit, qytetarëve, drejtës tonë. E ju falenderoj shumë për, po ashtu për bisedën, edhe ju personalisht edhe radios ju edhe dëgjuesve edhe qytetarëve, ju përshëndes me që ta kemi një tanë me sa ma të mirë zbashur. Po tjetër shpresujmë sepse këte e meritujmë, ju kjo është mas paku ajo që na kemi mund të bëjmë për juve dhe pse gjatë gjithë kuhë kemë për cilë shëtësimet zbashku me ju dhe me familjen tuaj, me shpresë që shumë shpejt na vini në Kosovë, u përshëndes nëse s'keni me shtu ose me bondo një përshëndetje. Jo, ju falenderoj edhe një herë, falenderoj shumë, u pafshim në Kosovë. Një kongë për dëshirën tuaj për fund kësaj bisede? Po ju lo ju me zgjedhë për besë, s'po mbjen me. Diçka nga dërvishoqa, e adhuron shumë e di. Po, falenderoj, po. Atëherë përshëndetje për ju, përshëndetje për zotë Gani Dreshën edhe për të gjitha ta shqiptarë që i kanë do momentet më të fështira në për cilat ju keni kalu kuove të fundit i kanë do zbashku me juve. Po ashtu dhe unë i falenderoj nga zemë gjithë, falenderoj shumë. Miru pafshim, së shpejti miru pafshim. Miru pafshim, falenderoj.